Në datën 6 janar 2020, KLSH i ka dërguar Kryebashkiakut të Tiranës një skedë të zezë me 17 mashtrimet faktike që Lalieri ka bërë gjatë mandatit 2015-2019 me gjoja modernizimin e mjediseve dhe trajtimin e fëmijëve në kopshtet e Tiranës. Bëhet fjalë për vendimin numër 178, datë 31 dhjetor 2019, me konkluzionet e kontrollit të ushtruar në 45 kopshtet e zonës urbane dhe në 54 mini kopshtet e zonës rurale që janë administrim të Bashkisë Tiranë. Në raportin e KLSH, pasqyrojnë dhe me pamje abuzimet që bëhen me ushqimin, shëndetin, lagështirën e dhomave, mangësitë dhe higjienën në tualete, fjetja tip gazerm me dyshek në tokë, mos kontroll mjekësor i fëmijëve, zullume këto për shkak të pazareve korruptive të Kryebashkiakut Erjon Veliaj. Siç dihet, prindrit paguajnë tarifën mujore që ka caktuar babzia Erjon Veliajt për trajtimin, shëndetin dhe edukimin e fëmijëve, mirëpo bashkia jo vetëm nuk u jep shërbimin e paguar, por nëpërmjet luleve në fasadat e ndërtesave, Erjon Veliaj u fshi abuzimet prindërve. Pa bërë komente, po publikojmë 17 abuzimet e rënda që ka zbuluar KLSH në kopshtet e fëmijëve në administrim të Bashkisë Tiranë. Në kopshtet e Tiranës ka mbi popullim në masën 25-40% mbi normën e numrit të fëmijëve për 1 metër katror. Ka më pak edukatore punonjës shërbimi, mungesë baze didaktike argëtuese. Nuk është zbatuar vendimi i qeverisë për hapjen brenda vitit 2018 të 14 kopshteve të reja brenda ndërtesave të 14 shkollave 9-vjeçare, megjithëse fondi 3.678.563 lekë të reja rezultoni konsumuar për investime në kopshte. Drejtoria numër 3 e punëtorve që ka në trajtim kopshtet e fëmijëve nuk ka plotësuar 60% të nevojave e kushteve jetike mësimore, ajsa familjet janë detyruar të financojnë përngrose, freskuese, batanie, dyshek, mjete mësimore, tavolina, karrige, mjete argëtuese, aktivitete, kamera sigurie, ndriçim, xhama, e madje deri fshesa dhe e kuzhine. Furnizimi dhe kontrolli i ushqimeve duhet të bëhet brenda orës 10 të çdo dite, por bëhet me 3-4 orë vonesë që do të thotë mbartje ushqimesh për ditën tjetër, pa çka se ndalohet kategorikisht. Produktet mish, bulmetra e vezë çohen në kopshte para kohës së caktuar në kontratë dhe qëndrojnë 3 orë jashtë kushteve frigoriferike në pritje para hyrjeve të godinave, sepse kështu e ka bërë Lalieri, pazari me firmën private, kliente e Ramës. Artikulli bizele është ushqimi përditshëm, çohet në gjendje frigoriferike mbi 2-3 vjeçare, ndërkohë që duhet konsumuar e freskët dhe vetëm gjatë sezonit prodhues natyral që ka. Nga vëzhgimi direkt në 45 kopshte të qytetit të Tiranës, u konstatua se artikujt fruta perime nuk merren në dorëzim nga komisioni, por futen në magazina e kuzhina pa u kontrolluar për cilësinë e llojin dhe pa i peshuar. Në kopshtin numër 6 nuk zbatohet përbërja, përmbajtja kaloriferike dhe cilësia e menus ushqimore ditore, ndërsa libri plotësohet sikur është në rregull. Në kopshtin numër 6 makina larse është jashtë funksionit prej afro një viti dhe rrobat lahen me dorë. Në të gjithë kopshtet punonjësit janë me libreza shëndetësore të para disa viteve, ndërsa për punonjësit e kuzhinave nuk ka libreza të rinovuara çdo 6 muaj, siç e detyron ligji. Ushqimet si sallata me perime të zjera, tërshëra me qumësht e kos, nuk konsumohen fare nga fëmijët për shkak të përditshmërisë në çdo vakt, cilësisë së dobët dhe mungesës së vlerave ushqimore natyrale, duke krijuar stok ushqimor për të cilët nuk ka asnjë raport, nëse asgjësohen apo riciklohet për ditën tjetër, pasi është e njëjta menu. Në kopshtin numër 36, ambientet e fjetjes së fëmijëve janë me pak ajër dhe me ajër të rënduar për shkak të dyshekëve të qelbur dhe lagështisë së mureve. Në kopshtin numër 36 janë lyer e zbukuruar fasadat e jashtme, korridoret e shkallës, por nuk janë merimetuar e lyer mjediset e fjetjes, mësimit, gatimit. Në mjediset e ngrënjes dhe në tualete, mungojnë peshqirët e personalizuar për fëmijët dhe në to, shërbehet me peshqir kolektiv të vjetruar në raportin një peshqir për 5 fëmijë. Në asnjë kopësht të Tiranës nuk ka regjistra të kontrollit mjekësor periodike të veçantë të fëmijëve. Ky kontroll bëhet një herë në javë ose më rrallë dhe nga një mjek spitali e jo nga mjek që duhet të ishte organike kopshteve, dy kopshte një mjek. Mjekët i peshojnë fëmijët gjatë ngrënjes së ushqimit të drekës dhe mbi tavolinat e ushqimit, ose duke i zgjuar nga gjumi, pasi atëherë ka kohë mjeku i jashtëm, si dhe nuk ka kartel mjekësore për asnjë fëmijë. Në të gjithë kopshtet e Tiranës nuk ka asnjë kartel, regjistër apo raport të punës së psikologut për gjendjen psikosociale të fëmijëve, por as dosje personale për fëmijët me probleme, megjithse psikologët figurojnë në pagesa sikur e kanë kryer punën për ditë. Ky është realiteti i jetesës dhe trajtimit të fëmijëve në 45 kopshtet e qytetit të Tiranës, krejt ndryshe nga propaganda dhe fasadat, me gjoja kushte luksi e komplementime moderne që Kryebashkiaku Erjon Veliaj publikon në Facebook dhe mediat e ndërtuesve.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.